fizik, që të thotë që dikush nga brenda ju ka dhënë akses? Domethënë, tu kemi dy raste, domethënë, dy pista, si ti quajmë. Pista parë mund të jetë një cash configurator, ku përgjegjës do të duhet të ishin personat që të kanë instalu dhe konfiguru sistemin. Në këtë rast, diku në një pikë në rrjetin e sistemit me MEX, do të duhet të ekzistonte një lidhje në mes të sistemit publik dhe sistemit privat. Gjasat që hakerët iranian ta kanë gjetur dhe ta kanë eksploituar atë lidhje janë minimale, mirë po prapë teorikisht ekziston si pistë. Dhe lidhja dytë është një sulm, si quhet në jargonin profesional insider attack apo sulmi i brendshëm, Pra, ku përmes një qasje të brendshme, duke shfrytzuar njerëz të brendshëm, do të dikush do të ketë ju po thoni pasur qasja në parë një gabim në instalim, duhet pasur parasysh se sipas burimit të policisë shqiptare, doli, ju po thoni qasja parë është një gabim në instalim. Sipas burimit të policisë shqiptare, ata që kanë bërë instalimin janë partnerët anglezë. Nuk besoj, e kam të vështirë ta besoj se ata bëjnë gabim në instalim. vërtet, e vërtet, e vërtet. Do më thonë, kjo është edhe ajo, teorikisht, unë tash, teorikisht, eksiston si pistë, mirë po praktikisht gjasat me ndodhë ajo janë shumë vogla, po edhe nëse të ndodhë, do të ndodhë dhe. Gjasat që hakerët iranian ta gjenin dhe ta merrin avantazh mbi atë vrim, e cila është, të themi, një vrim sa, një vrim e vogël në univers, gjasat janë po thuaj se zero. Është interesante kjo. Edhe një pyetje tjetër, para se t'ua kaloj kolegëve që t'ju pyesin. Kryeministri Rama foli për fotomontazhin.